Leo është një kamion që neve na ndihmon. Makinat si ti ndërtojmë, a i na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmit. Leo, Leo, ti jenë sjell tek ju. Kamioni Leo po del nga shtëpia e tij. Po çfarë ndodhi? Aha. Për të mbrojtur nga dielli, Leo vendosi një kapele. Sot është një ditë me të vërtetë nxehtë. Dhe të gjithë kanë dalë jashtë për të luajtur. Robotët po luajnë pranë lumit me top. Ndërsa Leo do të ndërtoj diçka të re. Ej, kape topin, robot! Tani Leo do të shkarkoj pjesët dhe do të ndërtoj një shpërndarës akulloreje. Ky është trupi i bardhë i makinës. Kjo është makineria që bën akulloren. Krahët. Dyert. Katër rrota. Mbrojtësi i përparëm dhe mbrojtësi i prapëm. Grila e radiatorit. Ja dhe dy dritat e përparme. Dy tenda shumë ngjyrshe për të mbrojtur nga dielli. Ja dhe folsat për zërin e lartë. Dhe një akullore e madhe plastike që të gjithë ta shohin dhe të dinë se çfarë akullori e të shishme po përgatitet në këtë makinë. Kamioni akullores është gati. Robot, mos dëshiron ta nisësh ti atë? Hyr shpejt brenda. Ej, miq, shikoni! Është një shpërndarës akulloreje. Shpresoj që akullore tani të jenë gati. Oh, ajo nuk po nxjerr akullore. Mos u trishtoni, robot. Leo, a mund t'i ndihmosh ti? Për të bërë akullore, duhet qumësht dhe kausha. Besoj se këto do i gjejmë tek dyqani pirunit të vogël. Përshëndetje, piru i vogël. Sigurisht, Leo. Ti mund të marrësh qumështin edhe kaushat. Faleminderit, miku im. Hidheni qumshtin në makinën e akullores. Dhe kaushi është vendosur në vendin e tij. Robot, ule levën. Shkëlqyeshëm. Roboti kuq, ku po shkon ti? Dëshiron akullore me lule shtrydhe? Fute lule shtrydhe në makineri. Ja ku është edhe akulloria me lule shtrydhe. Ju bëftë të mirë. Pun të shkëlqyer bëre, Leo.